Përgjysmën e fshatit të Bardhaj, rrjeti energjisë elektrike është bërë rikonstruksion prej vitesh, ndërsa për pjesën tjetër që I përket të Bleranit, gjendja është ajo e 30 viteve më parë, ndërkohë që janë shtuar së paku edhe 200 familje. Defektet të shpeshta dhe tensioni ulët, jo më shumë se 120 kV. Ky është standardi I furnizimit me energji elektrike për këto familje. Ndonse me 10 herë kanë ngritur zërin për Roshë e Shkodër, por asnjë ndryshim nuk është bërë në terrenin konkret. Dritat peshë vetë si janë, drita s'ka këtu, tu këputen telat për ditë. Asko shtylla, asko tela, këtu shputen orare për orare, s'ka drita. Rrugën është vetë kanalin, as si bjen kush mrapa, as me pastruj rrugë, as kanal, as I gjon, as këna drita, as I gjon, vesh. Ishtu, tash nështë ka pëvin vojt, atë nështë ka pëpohet diqa, vesh që këna rrugullu vetë. Shri, dhe gropat rrugë kanalit, tane I pastrim vetë. Si bjen as kush mrapa. Por pavarësisht kësaj situate, familjet I paguajnë rregullisht faturat e energjisë elektrike, ndaj dhe e kërkojnë përmirësimin e furnizimit. Dritat normal që I paguajmë, se tonë të tjertë. Datëm datë, tensioni është krejt I ullë, ti peshe vetë, të filmojnë vetë, janë 6 tela, ke vetëm një fazë. Përveç që keq furnizimit me energji elektrike dhe mos përfilje së shqecimit të banorve nga ana OSHE-s, e papranueshme kjo mënyrë sjellje ndaj klientëve, rrjeti në këtë gjendje krijon kushte për vjedhje të energjisë elektrike. Këtë e provuam edhe vetë gjatë filmimeve, nuk mungonin ata që shpreheshin në distancë jashtë kameras, se po e rregulluan rrjetin, nuk mundin të vjedhin energji elektrike.